Mes ditën e sot me këshilli bashkiak Durres ka zhvilluar një mbledhje jashtë radhe në përmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Fillimisht në rendin e ditës ishte përcaktuar vetëm një projekt vendim I cili u pasua nga shtesa. Këshilltarët që morën pjesë në mbledhjen e sot me dhanë dakordsinë për pikat e rendit të ditës. Konkretisht u miratua. 1. Lista e 5 subjekteve përfitues të cilët do të përfitojnë masën e grantit të rindërtimit të banesave individuale të dëmtuara nga tërmeti datës 26 nëntor 2019 sipas projektit model. Dhe 2. Skenari menaxhimi të mbetjeve bazuar në vendimin numër 6 datë 25/2021 të Komitetit për Menaxhimin e Integruar të Mbetjeve dhe vendimin numër 3 datë 2/6/2021 të Këshillit të Qarkut Durrës.